Do të shkojmë sërish në Kosovë, atje na pret gazetarja Leonida Bajrami për të na dhënë detaje rreth takimit të presidentes së Kosovës zonjës Vjosa Osmani me komandantin EKFOR pikërisht në lidhje me çështjen e hapjes së urës së Ibrit. Përshëndetje Leonida. Ju përshëndes. Atëherë siç u përmendët edhe ju, komandanti i KFOR-it Ozgan Ullëtash është takuar me presidentën e Kosovës Vjosa Osmanin, ku kanë diskutuar për çështjet e sigurisë sa i përket hapjes së urës së Ibrit. Sipas presidentës së Kosovës, në njoftimin që ka bërë pas takimit, thua që ura duhet të hapet, megjithatë duhet të bëhet kjo në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtar, duke e përfshirë këtu edhe misionin e NATO-s në Kosovë KFOR-i. Megjithatë tashmë është një shëndrim i qartë që e ka bërë për 3 herë me radhë misioni i NATO-s në Kosovë KFOR-i, duke e thënë që hapja urës e Ibrit duhet të bëhet pas dialogimit në Bruksel, pra në kuadër të dialogut Kosovë-Serbia, po ashtu e ka shprehur gatishmërinë që të ndërhyjë në çdo rast kur ndryshon situata sa i përket sigurisë në pjesën veriore të vendit. Si paraqitet situata në veri të vendit? Atëherë situata aktualisht është e qetë, marë parasysh që tashmë janë duke u kryer punimet e fundit, ato punimet estetike, nëse mund të themi sa i përket çështjes së urës, pasi kemi parasysh që javën e shkuar janë bërë edhe testimet e fundit sa i përket stabilitetit, dhe raporti Ministrisë Infrastrukturës tregon që ura është stabile dhe qëndrushme për qarkullim të automjeteve, ndërkohë që kanë mbetur vetëm edhe punimet e fundit, ato ngjyroset e mureve në falni të urës, megjithatë nuk ka pasur as nuk është shënuar asnjë incident që mund të lidhet direkt me çështjen e hapjes së urës së Ibrit. Leonida, pavarësisht se qeveria e Kosovës përsërit vazhdimisht faktin se ura e Ibrit do të hapet, janë ndërkombëtarët ata që kanë paralajmëruar se mund të ketë një rrezik të madh për dhunë. Po, atë qeveria e Kosovës duhet të themi se ka nisur pak më shumë se një vit iniciativa për hapje në urës e Ibrit, pasi që fillimisht në fund të vitit 2023 është kuvendi i komunës e Mitrovicës që mori vendim bazuar në marveshjet e Bruxelli 2015-2016 që të hapë urën e Ibrit, që nga jo ko nuk është marrë ndo një iniciativ të themi ashtu fizike për të hapur urën dhe për të liruar për qarkullim të automjeteve, me gjithat janë vazhduar me procedurat e tjera. Jave në shkuar, po ashtu është zëvendës kryeministri Besnik Bislimi, që njëkosisht është edhe krye negociatori Kosovës në dialogu në Kosovë-Serbi, që ka thënë se kanë biseduar edhe me ndërmjecin Miroslav Lajçak, kësaj përket kësaj qështje, i njëti ka thënë se duhet të diskutohë në Bruxelles kjo qështje, por që pala Kosovare nuk e ka pranua një gjëtë t'il. E si pas Bislimit, është Lajçak që ka rekomanduar diskutimin e brendshëm me serbët e pjesës veriore, po ashtu edhe studimin e stabilitetit të urës e Ibrit, gjë që tashme qeveria e Kosovës i ka kryer dhe ka një raport që thot se ura është stabile për qarkullim të automjeteve, me gjithat vazhdon të mbetet pezull hapja urës e Ibrit, pasi që nuk ka as një vendim ose një datë të caktuar për një gjë të tillë. Në anën tjetër, ndërkombëtarët vazhdojnë po të jenë shumë kundër hapjes së urës e Ibrit. Kujtojmë se rreth 2 javë më parë ambasadorët e vendeve të Kuindit, të prirë nga ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Jeffrey Hovenir, ka dalur në një prononcim për media shumë të shkurtër, ku ka thënë që nuk e mbështet ndryshimin e statusit të urës së Ibrit në këtë kohë. Më vonë është vetë Hovenir që ka potencuar se hapja urës së Ibrit mund të paraqetë rrezik serioz për ushtarët e KFOR-it. Të njëjtin qëndrim me Hovenir ndajnë të gjithë ambasadorët e vendeve të Kuindit, pasi që konsiderojnë se hapja urës së Ibrit nga ana e qeverisë së Kosovës është vendimi një anshëm, eksisoj rrezikon më së shumti pjesëtarët e KFOR-it, duke tensionuar situatën sa i përket qytetarëve serb, marë parasysh që këta të fundit vazhdojnë të kundërshtojnë hapjen e urës, pa marë parasysh që janë edhe 2 ura të tjera në pjesën veriore të vendit, ajo pranë fshatit Suhodol edhe po ashtu edhe tjetra pranë lagjës së boshnjakve që janë të hapura dhe lidhen pjesën jugore të Mitrovicës me pjesën veriore të Mitrovicës. Leonida, të falenderoj shumë për të gjitha informacionet dhe detajet që ndave me ne, punë të mbarë. Dhe me këtë lidhje direkt nga Kosova, ne mbyllim të transmitimin cili ka nisur në orën 10 të mëngjesit. Vazhdoni që ndroni me Top News, barzo që jemi sërish nesër.